Ish banori Big Brother në festivalin e filmit në Venecia pozon me Angelina Jolie. Ndoshta nuk ju kujtohet, por Toros Shahnayan ka qenë banor i Big Brother 4, ndërsa sot është pjesë e stafit organizatorëve për festivalin e filmit në Venecia, e cila ka mbledhur figurat më të spikatura të Hollywood. Ai ka publikuar së fundmi disa foto me yllin e filmave Angelina Jolie, teksa ka shoqëruar me bark dhe në disa vende të tjera të qytetit madhështor. Shahnayan është vendosur prej kohësh në Venecia, por televizionit shqiptar nuk i është ndarë pasi ai ka qenë i ftuar në studio të ndryshme ku ka komentuar tema roz, mes të cilave edhe Big Brother.